Nuk janë të kënaqur me curinë e procesit legalizimit të shtëpive të ndërtuara pa leje në njësinë administrative të Postribës. Mbi 500 familje në fshatrat e kësaj njësie prej vitesh presin legalizimin, por akoma nuk e kanë realizuar me përjashtim të rreth 100 prej tyre. Fshati i Ri është ndër më të ndjeshmit rreth këtij shqetësime, pasi qindra shtëpi të këtij fshati janë ndërtuar 3 dekadat e fundit dhe nuk janë të legalizuara. Ka një 5-6 vjet, 4 vjet ose më thon ti. Kanore kanë mot me atë zorën elektronike, me milizim. Mozë Allah, se asë se në ka ardhon, kush i dokumentalo. Kanë me një ashtu, asë ka me pyta, po të shkuhi të Legalizimi atë, i thashën një shtu, i thashën, kanore kanë mot shpijet, si ka mundësi, pika i e pi Postribet. Mare nuk i bjen men guj për Postribet, në thaba së lodhë për atë punë, pa. Ma për halal, pa, që vëtë me thonë. Me edhe po shpijet ashtë 15 vjetë. Kanore kanë mot, Cep edhe asisen nuk ka po për ato. Asisen nuk ka po për ato. 4-5 vjetë, i këna bëndë dhe shkarë kush. Asë nuk nga kanë thonë për kur shkarë për gjithit. I këna të sa vjetë që këna pagu, si kur nga kanë thonë si mas ligjit, por për gjithis nga kërë alo, se pse e dingta. Por përveç legalizimit, nuk mungojnë edhe rastet problematike sa i takon pronësisë të tokës e pas gjithur për rreth 3 dekata, por që blokon edhe procesin e legalizimeve. Të është dikush thotë se dalin gjithfarë pranarë shtu, edhe sidomos unë jam gjyq me një ish i dytë, edhe unë kam me tokën të eme, më kanë dalë 270 metrë tokë të x personit, edhe jam gjyq me ta. Të është si bëhat, tek bëhat, shteti edhe. Po, 20 vjetë që e kam bleke tokë. Sikur në kanë doa këta, si ka kënë kërë plaku i fshatit me dëshmitar, me këta, i kam të në dokumenta që mi kanë lanë. Edhe i kam dërzu edhe në gjykat, i kanë dërzu gjithkon, dhe është proces legalizimit janë të tona. Drejtoria Përgjithshme e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, para pak ditësh, njoftoi se procesi legalizimit është drejt përfundimit. Urojmë që të jetë kështu, por në rajonin e Shkodrës situata në terren sa i përket legalizimeve vazhdon të jetë problematike, pasi nga do ndeshësh me ankesa të shumta nga qytetarët për vonesa në këtë drejtim.